U jepet lamtumira e fundit 10 bashkadhetarëve që humën jetën të dielën rrugës për në vendindje. Serbis do t'i kërkohet t'i hap arkivat shtetërore dhe zbulohet fati mbi 1600 personave të pagjetur. Mes debatës të shumta, Kuvendi i Kosovës ka miratuar me 69 vota pro rishikimin e buxhetit për vitin 2021. Raporti i Departamentit Amerikan rendit sfidat e Kosovës për tërheqjen e investimeve të huaja pavarësisht potencialit. Të ndërruar shikues, në disa komunat të Kosovës në këto momente u kryen ceremonitë varrimit të 10 personave që tragjikisht humbën jetën këtë të dielën e Kroacisë. Shumë familje kosovare sapo u kanë dhënë lamtumirën e fundit më dashurve të tyre, të cilët po i prisnin përpushime ahengje, por që gjithçka u kthye në mort. RTK ka dërguar ekipe në disa komunat e Kosovës dhe do të sjellim në vazhdim informacionet e drejt për drejta nga gazetarët tanë. Fillimisht do të shkojmë në pakashticë të epërmet të Podujeves, ku tashmë i është dhënë lamtumira Sevdail Rustemit, 48 vjeç, i cili po jetonte e punonte në Gjermani. Elmina, nëse më dëgjon, a ka përfunduar ceremonia varrimit dhe sigurisht mërzia është e madhe atje. Po, Mustaf, familjarë të shumë dhe bashkadhetare, krer institucional, i kanë dhënë lamtumirën e fundit Sevdail Rustemit, 46 vjeçar nga pakashtica e përme Podujevës. Ceremonia e varrimit tashmë ka përfunduar dhe të gjithë mes lotës dhe dhimbjes të madhe janë larguar për në shtëpinë të ndjerit ku dhe do të vazhdoj atje e pamja. Indjeri po udhëtonte me bashkëshortën dhe dy djemtë e tij, të cilët i shpëtuan aksidentit fatmirësisht. Lëndime nga aksidenti më pak më të rënda kishte bashkëshortja e tij, e cila ishte operuar në spitalin e Slavonski Brodit në Kroaci, e cila tani më është kthyer në shtëpi dhe po vazhdon trajtimin nën kujdesjen e mjekëve në shtëpinë e saj këtu në Pakashticë. Humbja e të ndjerit Sevdail Rustemi është rënde përballueshme, thamë edhe më herët për familjarët, por edhe por mirë po ata edhe në këto momente të rënda kanë gjetur vend dhe kanë gjetur mundësinë të falenderojnë edhe familjarët e tjerë, edhe bashkadhetarët që po ju rinë afër, por në veçanti institucionet vendore dhe ato kroate për ndihmën dhe kujdesin ndaj viktimave dhe të lënduarve të aksidentit të tmerrshëm, i cili mori jetën e 10 bashkadhetarëve tanë, të cilët po udhëtonin nga Frankfurti i Gjermanisë për në Kosovë, pra të cilët po vinin në vendlindje. Sevdail Rustemi bashkë me 9 viktimat e tjera nga sot do të pushojnë përgjithmonë në adheun e tyre. Mustaf, kaq kishim, familjarët nuk ishin të gatshëm të prononcoheshin para kamerës, thash se ata janë, tani më kanë shkuar në shtëpi, ku atje do të vazhdojnë të pamet për të ndjerin familjarin e tyre. Faleminderit, Elmin. Edhe Valentina Binakaj me vajzën e saj, 18 vjeçare Erlindën, ishin nisur për në pushimin e vendindje e ato vërtet arritën në Devë Gjakovës, por për të mos u kthyer kurmë në vendin Gjerman ku po jetonin. Edhe kjo ceremoni mortore nisi në orën 19 e nga atje na sjell informacione gazetari Besian Beha. Besian, apo e përballon kjo familje humbjen e dy familjarëve të tyre dhe a u është dhënë ende lamtumira e fundit? Në fakt, deri para pak momentesh, këto varrezat e qytetit në komunën e Gjakovës kanë qenë të stërmbushura nga një numër i madh i njerëzve që kishin ardhur për t'ia dhënë lamtumirën e fundit dy anëtarëve të familjes Binakaj nga fshati Devi i komunës së Gjakovës. Valentina Binakaj në fakt bashkë me tri vajzat e saj po udhëtonte nga Gjermania për në vendin tonë në pushimet e verës, siç bënte rëndom, por që doli të ishte pra dhe udhëtimi i saj i fundit, pasi që bashkë me njërën nga vajzat humbi jetën si pasojë aksidentit tragjik që ndodhi në Slavonski Brod në shtetin Kroat. Ceremonia e varrimit ka përfunduar në fakt në mes shumë dhimbjesh,
çka është e nënkuptueshme, pra dhe që ndoshta fjalët tona nuk mund ta shpjegojnë dhimbjen e familjes, ishte një numër i madh i njerëzve dhe gjithashtu në mesin e të pranishmëve ishte edhe kryetari i komunës, pra zotri Ardian Gjini. As nuk tentuam të merrnim ndonjë le të themi prononcim nga anëtarët e familjes për shkak të dhimbjes së madhe, pasi këtë e bëm edhe ditën e hënë përderisa familja po priste trupat dhe që në fakt ata na thanë se dhimbja është shumë e madhe dhe që në një formë janë mirënjohës pra shtetit kroat për gjithë angazhimin që e ka bërë edhe për trajtimin mjekësor të dy vajzave tjera, pra që pësuan lëndimin nga aksidenti, por edhe për punën që e bën për kthimin e trupave, pra të pajit të Valentinës dhe vajzës së saj Erlindës. Pikërisht në komunën e Gjakovës, pra e cila fatkeqësisht doli të jetë komuna me më së shumti viktima nga ky aksident tragjik, katër sosh, kjo ndoshta edhe për shkak se kompania e cila po kryen të transportin ishte nga kjo komunë, të gjitha ceremonitë e varrimit janë kryer gjatë ditës së sotme. Në orën 19:00 pra është varrosur edhe Naser Sylmeta, i cili në fakt ishte shoferi i kësaj kompanie, por që gjatë momentit ku ndodhi aksidenti nuk ishte duke vozitur, pra i cili gjithashtu varros në orën 19:00 dhe Leonora Kolmesha e cila u varros në fshatin Lipovec të kësaj komune, ku për shkak në fakt të problemeve me lidhje ne nuk arritëm që të sjellim pamje në ku reale, por që këto të gjithë shikuesit tanë do të mund të ndjekin pra në edicionet e tjera të lajmeve gjatë mbrëmjes. Kaq për momentin, pra këtu mori fund le të themi kjo sagë e dhimbshme e aksidenti tragjik i cili mori jetën e 10 personave, 10 bashkëdhjetarëve tanë të cilët morën rrugë drejt Adheut, por që 10 prej tyre nuk arritën të vinë në vendin e tyre të lindjes, pra si pasojë një aksidenti tragjik në shtetin kroat. Mustaf. Faleminderit Besian, ndërkohë pas orës 16 ka përfunduar ceremonia e parë varrimit kur u varros Ahmet Hoxha, një nga mërgimtarët që vdiq në aksidentin e zdjeles në Kroaci. Për t'ja dhënë lamtumirën e fundit 55 vjeçarit nga Prizreni kishin dalë familjarë të afër me shumë qytetarë të tjerë. Ai u varros në varrezat e fshatit Randobrav të Prizrenit. Këtë pasdite i është dhënë lamtumira e fundit Ahmet Hoxhës nga Randobrava në Prizren, njërit nga viktimat e aksidentit të së djeles në Kroaci. 55 vjeçari që për 10 vite po jetonte në Gjermani, po vinte në Kosovë vetëm 10 ditë pas vizitës së fundit këto për të marrë pjesë në një gazmend familjar. Sot kur ju dha lamtumira e fundit, vëllai i të ndjerit Rafet Hoxha s'mund t'i mbaj lotët. Unë ju kemi koni informun hisi po vjen vllavi për Gjermaninë. Mi si ka ndodhë dhe mon aksidenti, ka të të ku vllavi që gjalli vllavi që po vjen vllavi. Edhe tha që ato është. Ma isha me miti shala në kona aty, po për fatë tonin. E humbëm, më shkojt lavin. Lavin unë kom përcjall për Gjermani pa 10 dite. Ty kesh 30 për sot, në kësëj në kofon. Për t'ja dhënë lamtumirën e fundit 55 vjeçarit nga Prizreni, kishin dalë familjar të afërm e qytetar të shumt, të cilët e kujtuan Ahmetin si njeri me virtyte të larta. Moshkëll i vishëm ka qenë, moshëm jashtë zakonisht i vishëm që në çdo aspekt, në çdo punë e ki gje. Ka qenë djali shumë i mirë, i sinqert, punëtor, që krejt jemi demarizuar, gjithësisht jemi shumë të rekom, shumë të nëmë. Indjeri Ahmet Hoxha la pas vetës 3 fëmijë. Ai u varros në varrezat e fshatit Randobrav të Prizrenit. Ndrojmë tani temë, në ankth janë edhe familjet e 1632 personave që figurojnë të pagjetur që më shumë se 2 dekada. Familjet e tyre kanë kërkuar trysni më të madhe ndaj Serbisë për zbardhjen e fatit të dashurve të tyre. Ndërsa kryesuesi i ri i Komisionit Qeveritar për të pagjeturit Andin Hoti tha se do të bëjt pamundurën që Serbia t'i hap arkivat shtetërore dhe të zbardhet fati i personave të pagjetur. Çështja të pagjeturve vazhdon të jetë plagë e hapur e familjeve kosovare tash 22 vjet. Që nga përfundimi luftës ende figurojnë të pagjetur 1632 persona. Për këta persona, Serbia asnjëherë nuk ka qenë e gatshme të tregoj për lokacionet e mundshme se ku mund të gjenden. Për këtë Kosova do të bëjë trysni të faktorin ndërkombëtar që Serbia t'i hap arkivat shtetërore, përmes të cilëve do të tregojnë lokacionet e mundshme të personave të pagjetur. Kështu ka thënë kryesuesi i ri i Komisionit Qeveritar për Personat të Pagjetur dhe drejtuesi delegacionit të Kosovës për bisedime për çështjet e personave të pagjetur Andin Hoti. Ajo që unë konsideroj prioritet
Në këtë rast si kryetare delegacionit është trysnia, presioni dhe kërkesa që neve të t'i bojmë servis për hapjen e arkivave shtetërore të Serbisë dhe konsideroj që për mes këtyre arkivave mund sbardhet e vërteta e këtyre personave që konsiderohen të zhdukur që është 1632 shumë letë. Hoti thotë se Serbia në dialog me Kosovën në Bruxelles, çështjen e të baxhetërve po e përdor si kartë politike dhe jo si çështje humane. Serbia vazhdon të konsideroj çështjen e personave zhdukur politike, unë shpresoj që edhe Serbia janë bërë 22 vite tashmë, edhe Serbia ta kuptoj që kjo çështje më nuk ka të bëjë me politike, çështja është humane. Se presioni qeverisë së Kosovës mbi Serbinë për hapjen e arkivave duhet të ndodhë, e thotë edhe Bekim Blakaj nga Fundi për të Drejtën Humanitare. Ai thotë se BE duhet ta akuzojë Serbinë në mënyrë që të tregojë lokacione të reja me varrezat masive. Ti kushtoj më shumë në mënyrë që të zbardhet fati i personave të zhdukur, po pse jo edhe në tema tjera që kanë bënë me vendjen e drejtësisë në vend për krimet e kryera gjatë luftës. Zbardhja fatit të personave. Andin Hoti, djali veprimtarit Ukshin Hoti, që tashë 22 vjet figuroni humbur ditë më parë, është emëruar në këtë pozitë. Ai thotë se do të bëjë të pamundurën për zbardhjen e fatit të personave të baxhetur dhe se është i gatshëm të përballet me palën serbe. Nëshmëria qytetarëve me punën e presidentes, kryeministrit, qeverisë dhe kuvendit ka shënuar rritje të madhe krahasuar me një anketë të dhjetorit të vitit 2020. Kur këto institucione kishin përbërje tjetër. Këto janë të gjeturat e edicionit të 20 të përmledhjes Pulsi Publik i prezentuar sot nga programi Kombeve të Bashkura për zhvillim në Kosovë. Kënaqëmëria regjistruar me performancën e qeverisë është 59.1%, gjë që përban një rritje prej 37.8% shumë në krahasim me anketën e dhjetorit 2020, kur kjo vlerë ishte 21.3%. Niveli i regjistruar i kënaqëmërisë me punën e kryeministrit është 59.5% krahasuar me 23% në dhjetor të vitit 2020. Ndërsa kënaqëmëria me punën e kryetarit të Kuvendit të Kosovës është rritur nga 46.7% në dhjetor 2020 në 59.2% në maj 2021. Niveli më i lartë i kënaqëmërisë prej 63.7% është regjistruar me punën e presidentes së Kosovës krahasuar me 33.9% të regjistruar në dhjetor 2020. Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar raportin për klimën e investimeve në Kosovë, por sipas këtij raporti, pavarësisht potencialit, sfidë për të rritjen e investimeve të huaja mbeten paqëndrueshmëria politike, korrupsioni si dhe informaliteti. Në 13 pika të detajuara, Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar raportin për klimën e investimeve në Kosovë. Sipas këtij raporti, paqëndrueshmëria politike, korrupsioni dhe informaliteti mbeten sfidë për investimet e huaja, pavarësisht asaj se Kosova ka potencial. Kosova ka potencial për të tërhequr investimet të huaja direkte, por ky potencial është i kufizuar nga dështimi për të adresuar disa çështje serioze strukturore, përfshir integrimin e kufizuar ekonomik rajonal e botror, paqëndrueshmëria politike dhe ndërhyrja në ekonomi, korrupsioni, furnizimi jo i qëndrueshëm i energjisë, informaliteti, vështirësia në krijimin e të drejtave pronësore dhe sundimi i paqartë i ligjit, duke përfshir një mungesë të dukshme të zbatimit të kontratave, thot Departamenti Amerikan i Shtetit. Raporti thotë se Kosova si një nga shtetet më të varfra në Evropë u goditërën nga pandemia. Megjithatë, aty thuhet se pavarësisht asaj që rënja ekonomike u parashikua të jetë 7.2%, fal masave të shpejta të qeverisë së Kosovës, veçanërisht vendimit për të lejuar qytetarët e Kosovës të tërheqin 10% të kursimeve të tyre të fondit pensional edhe ndihmën nga donatorët ndërkombëtar, që nga shkurti 2021, vlerësimi i fondit i rishikuan nga Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikon një rritje prej vetëm 6%. Raporti po ashtu thot se interesat ekonomike të elitave të Kosovës po prirën të rezultojnë me korrupsion. Në vitet e fundit, interesat politike dhe ekonomike të elitave të Kosovës po konvergojnë gjithnjë më shumë, të cilat prirën të rezultojnë në korrupsion. Sidoqoftë, qeveria e ri, e cila mori detyrën më 22 mars, prezantoi një platformë të fortë antikorrupsione dhe ka një mandat të madh elektoral për të bërë ndryshime pozitive, vija ndër të tjera është raporti. Për sa i përket rritjes ekonomike, Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se ekonomia e Kosovës pritet të rritet ndërmjet 3.5% dhe 4.5%.
Mes debatës të shumta, kuvendi ka miratuar me 69 vota rishikimin e buxhetit për vitin 2021. Para votimit të 35 amendamenteve të propozuara, shumica parlamentare dhan arsyetimet se pse duhet të votohet rishikimi. E nisën seancën me një minut heshtje në nderim të 10 viktimave të aksidentit në Slavonski Brod. Pasaj, mes debatesh të shumta, legislativi ka miratuar me 69 vota pro rishikimin e buxhetit për vitin 2021. Para votimit të 35 amendamenteve të propozuara nga shumica parlamentare arsyetuan se pse duhet të votohet rishikimi. Kemi rreth 34 milion euro më shumë për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Shërbimin Spitalor. Në dy kemi diku rreth 60 milion euro më shumë për transfere, sidomos për grupe shoqërore që janë në nevojë. Në tre kemi rreth 22 milion euro më shumë për Ministrinë e Tregtisë, Industrisë dhe Ndërmarrësisë. Në katër kemi 12 milion euro më shumë për Ministrinë e Bujqësisë. Në pesë 11 milion euro më shumë për nivelin lokal dhe komunat. Ndryshe nga shumica, mendojnë ligjvënësit opozitar. Ka një diskrepancë totale mes programit qeverisë dhe të buxhetit. Premtimet cilat janë të shkruara dhe të prezentuara në programin e qeverisë i cili është diskutuar në këtë kuvend nuk janë të reflektuara në buxhet. Ky rishikimi i buxhetit fare nuk reflekton programin e juaj qeverisës. Nuk janë para pa as fondi sovran, as banka zhvillimore. Nuk është para pa buxhet shtesë tek Ministria Arsimit për 160 qerdhe dhe kopshtet e cilat i keni në program. Këtë rishikim të buxhetit e keni krijuar me qëllim që të përfitoni politikisht. Pra, nuk keni marrë për bazë nevojat e qytetarëve tanë. Veç debatit për rishikimin e buxhetit, debat më të ashpër pati mes deputetit të PDK-s Bekim Haxhiu e ministrit të Financave Ekuran Murati. A ka ndodhë një muj më parë, një vjedhje ngjajshme në thesarin e shtetit prej 200 mijë eurove. A jam pagu, i nërë minister, një kompani që jam në këtu e kam, 200 mijë euro, edhe pse është mojtë më sheft. Një rast i pagesës së dyfisht për shkak të sistemit ka ndodhë nga një organizatë buxhetore që ka qenë e paligjshme. S'ka ndodhë në Ministrinë e Financave, ka ndodhë nga një organizatë buxhetore tjetër. Jo, s'ka ndodhë për mes tesarit, ka ndodhë nga një organizatë bugjetore tjetër. Ne, si Ministri e Financave, i kemi marrë gjitha masat, gjitha mjetet janë këty, deri në centin e fundit, rasti është në prokurori. Minister, jo, sa po konfirmuat që e keni marrë mshehur një vjedhje nga thesare i shtetit, cilin jo eroni se ju kam pagu një kompani e mënyrë të kundërligjshme 200 mijë euro. Interpretimi gjykatës kushtetuese e ka mundësu që deputetët mujnë edhe me shpifën këtë foltore pa pas pasoja juridike. Që që e keni lirin. Mirë po si që thash, për këtë qështje ka mbajt konferencë për media. Nga të gjitha amendamentet e propozuar nga partitë opozitare, votat e nevojshme për miratimi morën vetëm dy sosh të Blerta Deliu të PDK-s. E ndërkohë PDK e ka kritikuar partinë pushtet pas votimit të rishikimit të buxhetit. Në një konferencë për media, Blerta Deliu Kodra tha se rishikimi i buxhetit nuk i adreson as pikat që vetë qeveria i ka paraparë në programin e saj. PDK ka kritikuar partinë në pushtet për rishikimin e buxhetit i cili u miratua në seancën plenare të kuvendit. Deputetja Blerta Deliu në një konferencë për media tha se rishikimi i buxhetit nuk i adreson as pikat që vetë qeveria i ka paraparë në programin e saj. Në rishikimin e buxhetit në ato komuna ku nuk qeverisë lëvizjeve të vendosja apo partia në pushtet, vrihet një diskriminim i qartë dhe një tendencë që ky buxhet dhe ky rishikim i buxhetit orientohet dhe të jetë pikë së pari qëndrim që të destinohet për fushatën e zgjedhjeve lokale. Deliu tha se me rishikimin e buxhetit, partia në pushtet nuk ka ofruar bashkëpunim me opozitën. Ne kemi parë një tendencë të qartë për keqpërdorimin e parasë publike. E dini gjithë rastin etiketës ngjitse prej 5 eurove vendim cilin e tërhoqi qeveria, apo kontratat e panumër tha një burimori që i kemi bërë qarta gjatë gjithë kohës në qëndrimet tona. Deputetët e Kuvendit të Kosovës me 69 vota për kanë miratuar projekt ligjin mbi ndarjet buxhetore për buxhetin e Kosovës për vitin 2021.
Lideri PDK-s Memli Krasniqi ka takuar shefin e BE-s për sundimin e ligjit në Kosovë, ambasadorin Vigemark. Republika e Kosovës ka ndërtuar një sistem të qëndrueshëm të drejtësisë, strukturalisht të shtrirë në gjithë vendin, profesionalisht në ngritje sipër, si dhe të vendosur mbi parime të qarta të një shteti të drejtë, ka deklaruar Krasniqi. Sipas tij, fuqizimi, mbështetja dhe profilizimi i mëtej i këtij sistemi është detyrë e mision i përbashkët i gjithëve. Në mbledhjen e sotme, qeveria ndau 5 milion euro për Ministrinë e Bujqësisë në kuadër të pakos rimëkëmbjes, vendim të cilin Ministri i Financave dhe Transfereve Hekuran Murati e quajti shumë të rëndësishëm. Me mirënjohje për ndihmën që Kroacia i ka ofruar bashkatvetarëve të aksidentit të së dielës, ka nisur mbledhja e sotme e qeverisë së Kosovës. Kryeministri Albin Kurti tha se qeveria do t'u qëndroj pran familjeve të bashkatvetarëve që vdiqën në Kroaci. Edhe një herë u shprehim mirënjohje të gjitha institucioneve shtetërore të Kroacisë e në veçanti Kryeministrit Plenković për ndihmën e pakursyer në këtë situatë rëndë. Qeveria Republikës Kosovës do t'ju qëndroj pranë bashkëtetarve me të gjitha mundësit që t'ua lehtësojnë atyre dhimbjet nga pasojat e aksidentit. Në mbledhjen e sotme, qeveria ndau 5 milion euro për Ministrinë e Bujqësisë në kuadër të pakos së rimëkëmbjes, vendim të cilin Ministri i Financave dhe Transfereve Hekuran Murati e quajti shumë të rëndësishëm. Mund veçoj pra vendimin për ndarjen e 5 milion eurove shtesë në kuadër të pakos së ringjalljes ekonomike për Ministrinë e Bujqësisë, po ashtu miratimin e projektligjit për amandamentimin e marrëveshjes ekzistuese që mundson investime shtesë në sistemin e pra ujit të pishëm dhe kanalizimeve në Kosovë. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, ka dhënë detaje për marrëveshjen e nënshkruar mes MAPL dhe Komunës së Deçanit pas situatës me helmimet. MAPL ka nënshkruar marrëveshjen e mirëkuptimit me kryetarin e Komunës së Deçanit për financimin e projektit rehabilitimi i rjetit të Ujësjellësit në vlerë për 150.000 euro. Kjo shumë e mjeteve gjithashtu do të alokohet nga programi komunal për zhvillim të infrastrukturës socioekonomike dhe bashkëpunim ndërkomunal. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e sotme ka miratuar vendimin për ndarjen e 430.000 eurove për pagesën e specializantëve për muajin korrik. Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve ka filluar shitjen e letrave me vlerë për diasporën ku do të emetohen bono me maturitet 3 dhe 5 vjeçar në shumën prej 20 milion eurosh me mundësi rritje deri në 30 milion euro. Ky hap i qeverisë Kosovës është mirë pritur nga rjetët e bizneseve të bashkëdhetarëve tanë. Qeveria e Kosovës ka filluar të ofrojë bono të thesarët për diasporën që janë letra me vlerë të garantuara nga shteti përmes ligjit mbi borxhin publik, i cili jep përparësi kthimit të borxhit ndaj të gjitha shpenzimeve tjera të qeverisë. Shuma minimale për blerje të bonove është 10.000 euro, kurse shuma maksimale për një person në një bankë është 500.000 euro. Në mënyrë që sa më shumë persona të investojnë në vendin tonë. Yll Blakaj, kryetari rjetit të bizneseve të diasporës shqiptare në Austri, thotë se emetimi bonove të thesarit do tjetë një mundësi më shumë që diaspora të zhvillojë Kosovën. Të bisedohet me shoqatat e ndryshme, me rjetin e bizneseve, edhe me aktorët kryesorë që kanë influencë në diasporë, të sqarohen format e mundësive të investimeve, në këtë rast bonat, edhe pse është një shumë simbolike me 20 milion, me gjithatë mendoj që është pak. Është një hap shumë i rëndësishëm edhe shumë i sigurt. Do me thonën, është pak më ndryshe se në që se investojnë njëri në akcione, se aty mundët me hypë shmimi edhe me shdrypë shmimi. Kjo është një sen që e kitë sigurti 2 vit, 3 vit, 4, 5 vitet e arshme e bën një kontrat me shtetin e Kosovës, do me thonën e kini përqindje të sigurt. Kryesuesi i Komitetit të Financave në Odën Ekonomike Amerikane, Milazim Abazi, thotë se këto bono të thesarit janë të mirë se ardhura, pasi janë investimet të sigurta. Diaspora kosovare do më ka një mundësi tash më shumë për të investu. Dhe tash ka investu kryesisht në palëveçmëri, në blerje të lokaleve, ishte në blerje të banesave për nevojët e tyre, dhe nga pak kanë investu edhe në bizneset familjare. Mirë po pjesa më e madhe është orientuar në konsum dhe tash e parave të diasporës. Shuma totale para parë për këto bono është 20 milion euro, me mundësi rritje deri në 50% nëse do të ketë kërkesa. Periudha shitjes së bonove
do t'jetë 21 korniku deri më 18 gosht, kurse data e emetimit është 20 gosht 2021. Para ta që blejnë bonët të thesarit me kosë gjatje, tre veçarin, interesin që do të marrin do t'jetë 1.2%, kurse për parate investuara për 5 vjet, interesi do t'jetë 2.2%. Grupi për studimi juridike dhe politike nuk po e përkra nismën e krijimit të gjykatës komerciale. Në një analizë të publikuar të tituluar Më shumë dëm se sa dobi, kanë listuar problemet që do të shfaqen me krijimin e kësaj gjykate. Qeveria Kurti dy javë më parë ka votuar pro themelimit të gjykatës komerciale në shqyrtim të parë. Në një tryezë diskutimi të organizuar nga Grupi për Studime Juridike dhe Politike, është diskutuar rreth nevojave të themelimit të kësaj gjykate. Rejze Hoxha nga kjo organizat thotë se ky projekt legj nuk do të ndikojë pozitivisht. Krijimi i kësaj gjykate nën këtë model do të ndikonte në shkeljen e të drejtës për një gjykim të drejtë. Ky projekt ligj ndjek modelin një ortodoks të përdorur në dhomën e posaçme të Gjykatës Supreme për çështje që lidhen me agjencinë e privatizimit, shpesh të kritikuara si të pasuksesshme. Sipas deputetit Driton Selmanaj, LDK nuk e kishte përkrahur një projekt ligj të tillë. Në qeverinë tonë e kemi pas në programin tonë qeverisës themelimin e kësaj gjykate, po do të thënë edhe këtë që ma të përka qenë kërkese trashëgume, kur kemi shku ne aty në qeveri. Visar Morina, profesor në fakultetin juridik, tha se ka munguar dhe mungon analiza e duhur për krijimin e kësaj gjykate. Një prej probleme me cilat të shëshru procesit legislativ është pikërisht ky, do të mungese një analize të duhur në fillë, një studim me të vërtet shumë dinitaz, adekuat i vizibilitetit. Për drejsa, Urim Vokshi nga Oda Avokatëve, tha se ka avokat të specializuar për këtë çështje. Shpesh investimet komunale janë përcjell me vështërsi, sidomos kur ato planifikoheshin në prona private. Por komuna Skënderajt ka hasur në një rast ndryshe. Një banor nga fshati Çitak, nga kjo komunë, ka bërë dorëzimin e pronës së tij në pronësitë komunës për ndërtimin e rrugës publike në fshatin e tij. Kjo pronë me rreth 3 ari tokë ku gjendet rruga, ditë më parë ishte Tahir Halim Çitakut nga komuna Skënderajt. Por 90 vjeçari nga dje bëri dorëzimin e pronës së tij te komuna me qëllim të përmbushjes së interesit publik, asfaltimit të rrugës, duke mos kërkuar madje asnjë kompensim. Jem konë komuna, kanë pritë mirë, dhe sekretari, nën sekretari, tonë e kompetuese, shuve, ja kom parë komunës, pa kompenzim ishë. Këtë vendim po e mirë presin edhe banorët, ku tashmë gatishmërinë e tij po i ndjejnë edhe ata. Kë vendim më maj mirë nuk ka. Për këtë më valën të 5-16 fri, kjo është, në shtë shola në shtrojnë edhe asfalt, se unë e kom shpi ma poshtë, atjo në kom shtru deri të shpi e më deri, deri shpi, se këtu në kam jetë, i shola do zotë edhe kjo shtruat. Falenderoj më të parë këto që ka fillu këtë farë asë, na kësë metë do me vazhdu edhe këtë pjesën kënjena, do me asë, pe rrugëve që kemë harë, kemë të mira. Kurse nën kryetari komunës, Nureddin Lushtaku, gjatë një takimi me Tahir Çitakun, e ka falenderuar për kontributin e tij të dhënë në dobi të qytetarëve, duke shtuar se vendimi i tij është shembull për të tjerët. Pas më shumë se dy dekadave në Kobajt Prizrenit u përurua memoriali kushtuar dëshmorëve të fshatit Nexhat Fanaj e Aydin Ramanaj, ndërsa pjesë e këtij memoriali është edhe një pllakë kushtuar martirit të këtij lokaliteti Niazi Ramanaj. Këto vepra përkujtimore vijnë në 23 vjetorin e rënjes së Nexhat Fanajt. Janë shënuar 23 përvjetor kushtuar dëshmorit të kombit Nexhat Fanaj dhe 22 vjet nga rënja Aydin Ramanajt, të cilët sakrifikuan jetën për të vendosur themelet e Kosovës. Në këtë përvjetor u ngrit dhe një memorial kushtuar të rënve për liri. Nexhati dhe Aydini gjakun e tyre do ta bëjnë kurban në themelet e lirisë. Gjaku i tyre do të mbetet për gjithmonë udhërrafemi ynë. Sa herë kur ne ndiejmë nevojë për identitetin tonë, do t'i kujtojmë dëshmorët. Ata janë krenaria jonë dhe simboli i vlerave tona. Ky memorial meriton kushtuar dëshmorëve do t'i shërbej kujtesës sonë kolektive, tha drejtori administratës.
kemi ndërtu një memorial ashtu si që meritojnë dëshmorët, ashtu si që duhet dëshmuar qmuria për ta, ashtu si që vlerësojnë lartë sakrificën e tyre. Ndërkaq sekretari i Degës OVL-s në Prizren, Isa Berisha, tha se dëshmorët, si kurse në gjatë i Ajdini, janë vula dhe gur themeli pavarësisë vendit tonë. Ranglista prestigjioze Webometrix, e cila bën radhitjen gjithë përfshirës e të universiteteve botërore, ka publikuar edicionin e dytë rezultateve të vlerësimit për vitin 2021. Në mesin e mbi 30.000 universiteteve të vlerësuara në nivel global, Universiteti Prishtinës, Kolegji AB dhe Universiteti Mitrovicës vlerësohen si tri më të mirat në vendin tonë. E në top universitetet botërore, listës i prin universitetet amerikane, të dhequr nga Universiteti i Harvardit, ndërsa më së larti në Evropë është radhitur Universiteti i Oxfordit. Shikues të nderuar, me këtë informacion kemi përfunduar këtë edicion të lajmeve. Ju falenderoj vëmendje, miropafshim.